Do shkojmë tani në një lidhje direkte me gazetaren Alba Gjani, e cila ndodhet pranë spitalit infektiv. Alba, përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes pranvera. Si është situata sot pranë spitalit infektiv? Aktualisht jemi në spitalin infektiv në qendrën spitalore universitare Nën Tereza dhe gjendja duket paksa më e qetë, nuk ka shumë familjar që janë afruar në perimetrin e sigurisë, ndërkohë që autoritetet dhe bluzat e bardhë gjithashtu edhe policia janë gjithkohës në gatishmëri që mos lejojnë askund të futet në këtë perimetër. Nga autoritetet shëndetësore dhe nga komunikimi që un ka patur me ta, më thonë që gjendja e tre personave të parë të prekur nga virusi i ri COVID-19 është e stabilizuar, ndërkohë që janë në survejancën e bluzave të bardha 24 orë në 24. Ndërkohë sa është numri personave, vazhdojnë të qëndrojnë të jenë vetëm 3 persona në spitalin infektiv që po marrin trajtim? Nga 15 raste që ka pasur deri tani në Shqipëri? Po, deri më tani janë 3 persona që po marrin ndihmë të specializuar mjekësore në infektiv në qendrën spitalore, ndërkohë që bilanci u rrit pas ditën e djeshme ku u konfirmuan edhe 3 raste të reja. Pra janë gjithsej 15 raste. 3 rastet e fundit që u konfirmuan janë apo nëse mund të them kanë lidhje apo histori me personin 0. Pra numri që personi 0 ka infektuar po shkon në 12. Ndërkohë më duhet të përmend edhe 3 rastet e tjera. Është rasti i zonjës si për fat të keq 73 vjeçare humbi jetën mes ditën e djeshme në spitalin rajonal të Durrësit. Është rasti që është në infektiv. Është 31 vjeçar i cili kishte një histori udhëtimi me Milano, një histori udhëtimi një ditore dhe është rasti i një të moshuari në qytetin e Lushnjës, i cili pasi u konfirmua pozitiv është vetë karantinuar me detyrim nga autoritetet shëndetësore. Pra gjithsej janë 15 të prekur, nëse mund ta themi kështu pasi edhe zonja ndërroi jetë. 15 të konfirmuar me virusin e ri COVID-19 dhe lutemi dhe shpresojmë që bilanci mos të rritet. E kuptoj, po, ndërkohë do me thëmë pra personi zero. Deri tani konstatohen se 12 rastet të tjera kanë lidhje me këtë person, është personi i cili ka udhëtuar nga Firenze drejt Tiranës në datën 26 shkurt. Kjo është historia. Po, ai është ka pasur një histori udhëtimi me Firencën e Italisë, do të shfut në territorin shqiptar nga Muriçani në datën 26 shkurt dhe ndërkohë pasi ka kryer analizat ai është konfirmuar në fillim të marsit. Pra shumë ditë pasi ai ishte prekur nga virusi COVID-19 dhe menjëherë pasi ai u konfirmuar së bashku me teatrin, autoritetet shëndetësore filluan menjëherë gjurmimin e personave dhe kontakteve ku u analizuan 8 personat e parë si kontakte të para dhe 24 të dytat, nga ku 8 personat e parë dolen 6 pozitiv në analizat e parë. Ndërkohë që bilanci u rrit. Pra personi zero duket se ka qenë një vatër e theksuar, një vatër e rëndësishme e shpërndarjes dhe përhapjes së virusit të ri COVID-19. Mirë, Alba, po personat e tjerë, pacientët e tjerë, ku janë ndërkohë? Ku janë të vendosur? Përveç 3 rasteve të cilët janë në spitalin e fundit? Përveç 3 rasteve të para që janë infektiv, personat të tjerë janë të vetë karantinuar me detyrim nga autoritetet shëndetësore, kjo që të mos përhapet virusi dhe mos të ketë vatra të tjera të shpërndarjes së koronavirusit. Janë të vetë karantinuar dhe po marrin ndihmë të specializuar mjekësore nga epidemiologët e zonës që janë marrin direktiva nga bluzat e bardha dhe autoritetet shëndetësore më lartë. E kuptoj, ndërkohë Alba, kemi informacion se sa është numri personave të cilët janë në pritje të një përgjigje? Ditën e djeshme, autoritetet shëndetësore dole në një deklarat për medjat dhe thanë që bilanci u rrit me 3 persona, ndërkohë si raport i SHP-ja ende nuk e kanë nxjerrë se sa analiza janë në proces konfirmimi në laboratorin e virologjisë pranë Institutit të Shëndetit Publik, por me sa di, mes ditën e sotme do të ketë një deklarat tjetër nga autoritetet shëndetësore, ku do të bëhet një bilanc tjetër dhe do të dalin shifrat të reja se sa analiza janë në proces verifikimi. Ndërkohë me lejo të theksoj edhe 104 rastet të tjera që kanë patur histori takimesh apo histori me persona të prekur janë të vetë karantinuar, por ndërkohë nuk dihet nëse janë pozitiva apo negativ. E kuptoj. Mirë, Alba, faleminderit për informacionet e transmetuara në këtë lidhje direkte. Të paktën lajmi i mirë që ka një lloj ndërgjegjësimi të qytetarëve, nuk janë duke u drejtuar vetë edhe në rast të dyshimeve të spitalit infektiv, por ata duhet të telefonojnë në numrin 127 edhe të kërkojnë ndihmë përmes këtij numri telefoni, e nëse do të ketë raste të cilat janë problematike, duhet të shkojnë pikërisht ambulancat me ekipet mjekësore për të marrë tamponët edhe për të vijuar më pas procedurën. Duhet të evitoni patjetër detyrë.
detyrimisht kontaktin fizik pranë spitalit infektiv nëse nuk është e nevojshme dhe nëse këtë gjë nuk e kërkojnë ekipet mjekësore.